Beniada surprizon papritur Angel Shkirën. Ato kanë qënë dy nga vajzat më të komentuarat të Big Brother VIP për shkak të shoqërisë që krijuan brënda e po ashtu për shkak të veprimeve në këtë format. Po flasim për Beniada Nishanin dhe Angel Shkirën, shoqëria e të cilave mbaroi në Big Brother VIP pas përfundimit të formatit, lanë të kuptonin se ato kanë prishur raportet, ndërsa së fundmi gjërat kanë ndryshuar. Ishbanorët kanë lënë mosmarrveshjet më njanë dhe i kanë bërë dhurata njëra tjetrës. Kanë qënë Angel që së fundmi ka publikuar në Instagram në sa një foto të pakos që Beniada i ka çuar. Ja si të merë kalanga brënda, faleminderit dashuri. Ja munduar të mos komentoj, ndonjëherë njëri u lëndohet për gjërat vogla, për një fjali, ka që një shoqëri e bukur si ajo jona. Imi bërë shoqi pa fund aty brënda, ka që një eksperiencë e fort, kemi qënë dy vajza kundër shumë të tjerve. Përveç kësaj, kam dhe një intervista të tjera ku jam munduar të kenë kujdes në përgjigjen që të mos lëndoj njëra tjetrën, por si që duket, tashmë çdo gjë kam mbetur pas.